Po hynë zyrën e ti të punës në vijend të Austrisë. Mirsad Musliu është avokati shqiptar në krye qytetin austriak. Ai është nga fshati Çegrani Gosivari të Maqedonisë së Veriut. Mirsadi, pasi kishte kryer klasën e 5 në fshatin e tij të lindjes, në vitin 1994 i është bashkuar familjes së tij në Graz të Austrisë. Në këtë qytet, ai kishte vazhduar shkollimin duke përfunduar studimet juridike në Universitetin e Karl Franzit në Graz. Ai tregon se si ka nisur të punojë si avokat në Vienë dhe çështjet të cilat i trajton zyra e tij. Dhe jam prej shkurt 2012 si avokatu në Vienë. Zyra jonë përban 3 jurist dhe jena 4 sekretaresha, 1 student. Musliu merret me çështjen e nënshtetësive, bashkimeve familjare, leje qëndrimeve dhe rasteve të tjera. Shumica e lëndëve janë lëndët penale, krimet e mëdhaja që bëhen në Austri. Të thamë se 50% të lëndëve këtu në zyrën tonë janë penale, 30% lëndëve janë lëndë publike, të themë janë lëndët ku merre mund me çështjen e nënshtetësive, të leve qëndrimit dhe problemet që dalin se zhvillohen me policinë të huajve, si për shembull ndalesa për në Austri, ndalesa për në Schengen, dhe pastaj kena shumë raste edhe bashkim familjar. Problemet, nëse të them, çdo ditë ka 4-5 lëndë të reja që vinë këtu në zyrë me këto probleme, se Austria ka ligjin shumë të vështirë, se për këtë bashkim familjar dhe lipin kushtet shumë të vështira, dhe instanca e parë, këtu në Austri është shumë restriktive dhe në shumicën rasteve në instancë të parë dalim një ndimit negative dhe pastaj duhet me shku në ankesë dhe me dalë në gjykatë që personi që ka dëshirë të vjetë në Austri të familje vete të more lejë një qëndimi. Por ka edhe njërës të cilët kanë zanatit të ndryshme dhe kanë gjithë një punëdhënës potencial i cili osiguron punën dhe ato e kanë atë zanat që mungon në Austri, edhe kështu raste kena goxha boll që vinë personat letarë të zyra janë për të ndihmuar në punën e dokumentacionit, në përbunën e gjykatës, se janë raste shumë të komplikuara të në Austri. Avokati shqiptar në Vienë tregon se tani është duke mbrojtur Republikën e Kosovës në një rast civil. Klienteli janë është prej njëriu më të thjeshtë deri në një profesor doktor dhe në rast aktual unë e mbroj personalisht Republikën e Kosovës si shtet, në një rast civil këtu në Austri, ku Republika e Kosovës më zotin mua si avokat për të mbrojtur shtetin e Kosovar këtu në Vienë. Musliu thot se obligimi i tij është që të ndihmojë të gjithë klientët, përfshirë edhe shqiptarët, në mënyrë që në fund të dalin të suksesshëm. Unë si avokat e kam obligimin dhe përfshirë të mbroj çdo person që vjen këtu në zyrë, më thon unë nuk bëj dallim me kanone emocionale, dhe se jam e kam obligimin tim si mos kodit të avokaturës për çdo klient të hapësh maksimumin dhe unë mendoj se në çdo rast ne mund të dorëm me dha maksimumin për klienti jonë dalë në fund të i sukseshëm. A i thosë se shqiptarët janë të integruar mirë dhe se nuk bëjnë probleme. Shqiptarët janë një popull shumë besnik, shumë punëtor, dhe unë kam shumë respekt në pëllatës time, se jenë me vete njërës të cilët mundohëna ku të shkojmë të lëmë gjurëm të mira. Ka raste, më dhe se shqiptarët nga ana penale nuk janë shumë prezente në Austri. Mirsad Musliu të regon se para 2 vitesh ishte zgjedhur në mesin e 50 personave më të suksesshëm në Austri dhe Gjermani. Isha unë e vitin 2018 që u zgjodha një ndër personave më të suksesshëm në Austri dhe Gjermani. Këtë që shumë i ndëruar nga jo firme, cila më zodhi mua dhe erthë në zyrën time, pa edhit une dhe më thanë se të këne zdjetë, ose zhuria jonë të këne zdjetë juve si person për këtë vit. Avokati ambicioz Mirsad Musliu, për në fund ka edhe një apel për të një shqiptar që jetoj në Austri. Por apelojte fëmijët të shfrytëzojnë këto raste, të shkollohen, edhe pse është një rrugë e gjatë, por mendoj se ja vlen në fund, edhe shqiptarët kanë qenë përherë miq të austriakëve në histori, mos të va hupim
ftyrën parëve tanë, por të mundohena ta majma standart, edhe dhe ishte mirë edhe me i rritat.